Me librin Qyteti tjetër, libër me poezi, nga poeti Artur Balli, po lexoj poezinë Luanët. Mes savanës së paanë, dy meshkuj luanë, krifëbukur, gjoks e këmbë gjithë muskuj, ndeshen e luftojnë me tërbim për jetë a vdekje dhe për të njëjtin qëllim sublim, për femrën, për dashurinë, për dinjitetin, për krenarinë, që në jetën e tyre prej luani janë e mbeten i vetmi kuptim. Sa të frikshëm, sa të madhërishëm ata luanë, pinjollë të denjë të racës së tyre, ja se ç'janë. Përballë kamerash kurioze, luftojnë dy politikanë, brenda kostumesh luksoze, prej markash serioze, mbështjellë kanë trupat e tyre të shformuar prej dhjamit e babëzisë së shfrenuar. Me njëri-tjetrin debatojnë egërsisht, grinden e pështyhen, kërcënohen me gisht, por si bastardë të sprovuar dhe gënjejnë pa u tutur, fyhen rëndë pa u skuqur, me fis shahen dhe me farë, si rrugaçë e si zuzarë. Paturpësisht, paburrërisht. Sa të pështirshëm, të neveritshëm, ata mjeranë politikanë, ata, ata turpi i racës së tyre, ja se ç'janë. Artur Balli.